Këtë fundjavë, shkrimtari Miftar Gjonbalej ka promovuar botimin e 4 librave të ti. Në takimin organizuar me këtë rast, kanë marrë pjesë kolegë, miq dhe shok të shumë të ti, të cilët e kanë vlerësuar për isitë e sillën në krimtarinë e pashtershme që e karakterizon. Lidhur me këtë krimtari të tijen, vetë autori Miftar Gjonbalej shprehet. Këto janë poema dhe poezi bashkohore me të gjitha problemet që mund të kenë shoqëria njerëzore. Edhe tregimet po bashkohore janë, edhe novelet bashkohore. Kushdo që i lexon gjen vetveten në tregimet dhe në poezitë mia. Poeti i njohur Dursak Agimbajrami vlerëson gjetjet letrare dhe freskinë e personazheve dhe temave të autorit, të cilët janë interesante dhe mjaft interes për lexuesin. Ka sjell në Durrës diçka specifike nga vendlindja e tij, nga historia e Trevës të cilës i përket dhe nga vjen. Gjithashtu krimtaria letrare krahasë poezive dhe tregimeve trajton në një mënyrë të veçantë problematikën aktuale të ditëve tona. Është një letërsi e mbushur me heronjë dhe me historira reale. E vërteta, në letërsinë e Gjonbalajt del shumë specifike dhe shumë e veçantë. Shkrimtari Miftar Gjonbalej ka botuar 13 libra gjithsej dhe ka në proces shkrimi edhe një libër të ri që do të dalë në botim së shpejti. Për fëmijët në djepe, shumë kush